këtë të shtunë në programin Hipokratit, si të mundim kancerin e gjirit. Alternativat e trajtimit kancerit e gjirit sot, çfarë duhet bërë për ta mundur atë? Kirurgjia onkoplastike e gjirit dhe aplikimi i saj në Shqipëri. Përfitimet nga ana fizike, emocionale dhe psikologjike e pacientëve pas ristrukturimit të gjirit. Testet genetike për të parë se sa të ekspozuar jemi ndaj kancerit të gjirit. Shërbimi paliativ dhe si funksionon vendin tonë. Gjithçka në Hipokrati. Shëndet për të gjithë. Të shtunën ora 18 në Top Channel.